rahmetullahi ve berekatuhu. Allah në farandrojmë atë, madhrojmë për ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet dhe selamet për nga meri sallallahu alaihi ve sellem e dërgojmë. Thamjeku keme vdekë. Shpeshere njerëzit balafaqon me smundje të lojlojshme. Dhe kjo është natyra i jetës. Allahu dhu gjelal e ka zbrit smundjen dhe ka zbrit ilaqin. Dhe ne kam suar neve që të kërkojmë ilaqin. Dhe janë dhe smundje që nuk kanë ilaq. Dhe ka smundje që mjeku thotë kjo smundje është vekeprurëse. Dhe njeriu kur balafaqot me këtë diagnozë dhe këtë konstatim të mjekut, në vendet tona mjeku zakonisht nuk i tregon pacientit. Në Evropë i tregojnë 10% i pacientit. Por edhe këtu i tregojnë familjes së afërt. Po si të qoftë, e morë vesh që ki një vdekje si pas konstatimit të mjekve është vekeprurëse. A thu valti duhesh të bësh pesimist, të humbish shpresën, të demoralizohesh, të humbish vullnetin për të jetuar ato ditë që do t'i kesh. E para, është se ky konstatim nuk është final, nuk është definitiv. Çdo smundje që e sjell Allahu dhe që për mjekësin është vekeprurëse ose pa ilaç, në zonë Allahu me shëru e shëron. Dhe ka raste, kur mjekët kanë konstatu se ka kancer dhe i pa shëru e shëm, me dua, me ilaqe, me veprat mira, me haqë, me ujzemzemi, që janë të gjitha mënyrat fetare dhe shëndetësore të shërimit, i ka përdorë dhe Allahu subhanët ala e ka shëru. Një rast konkret, për Belgjis, për Belgjikës një muslimane, e do thot konstatimi mjekut se ka kancer në likur. Dhe pas shërimit një kohë të gjatë dhe humbje shpresës në ilaç, ka thonë shkoj të bëj umre. Dhe ka shku në umre dhe ka bë dua, ka pi ujë zemzemi, ka la trupin me ujë zemzemi dhe ka bë dua që Allahu ta shëron prej kancerit. E çka ndodh? Kur kthehet në Belgjikë dhe shkon ato në kontrollat e rregullta, i bëjnë kontrollën mjeku, edhe çudin, i marrin analizat e vjetra, edhe trejat, nuk përputhen as pak. Të na është e mundshme kjo gjë. Si ka mundësi deri dje të kishe kancer, ja këto analizat. Tash s'ki asgjë. Do thotë çdo konstatim i mjekut nuk është final, nuk është definitiv. Sa është ndort Allahut. Ka mundësi mjeku me thonë që kishe sëmundje pa ilaç, mirë po don Allahu për sadakan që e ke dhënë, për duan që e ke bë, për duan e muslimanëve për ty që e kanë bë, për X arsye të tjera Allahu ta largon asmundja dhe çon. Na kemi shumë raste të këtilla. Që kanë thonë mjeku, domethënë ka shku Agjibaba në spital dhe i ka thonë mjeku merrni të shtëpia se edhe 3 javë edhe des ai edhe 30 vjet ka jetu pas se nuk mundet mjeku ta konstaton definitivisht se ky njeri domthon ka me vdek pas një javë një muaji apo kjo smundje ai nuk qohet besoj. Ata konstatojnë bazë të dhënave materiale fizike që i shohin, por është një diçka tjetër që ata nuk e dinë, nuk e shohin, ajo është vendimi i Allahut për jetën e tij dhe gjendjen e tij. Dhe për këtë shkak asnjëherë mos lejo që një konstatim apo një diagnoz e keqe për ty të humbë vullnetin për jetë. Vazhdo jetën dhe vazhdo adhurimin e Allahut dhe veprat e mira. Po edhe nëse është e saktë, më mirë për ty është që atë kohë që kënë disponim të shfizosh në veprat mira, në adhurim Allahut, në lezim, në studim, në bamirësi, në projekte, në kontribute, në hare, në gzime familjare, për hap e optimizm, entuziasm, se sa ta kalosh në pesimizëm edhe në defetizëm e demoralizim e ti praktikish jetën e përzirën me njerës. Në e shohim, jo kur vjen një konstatimi këtil, ka njerës që për arsye edhe të mëdhoja, po matë vogla se kjo shembli ka vdek një shok, apo i ka ndodhë një aksident miku të vetë, dhe aj, apo aja, përshka këtësa informate mbyllot një muja, apo di mujnë shpe. Nuk din të ballafaqohet me fenomene që Allah i ka caktuar fundi fundit vdekja është e gjë, vdekja është saktim pi Allahut. Ti edhe pa usmu me smundje, vdekje buse mundesh me vdek nesër. Unë që flas tash. Para jush. Unë mund me vdek pas një ore nesër, pa qenë se mund hiç. Kështu që ti në këtë rast e keni parashenjë, bilem, ndoshta është kjo edhe një lehtësim për ty. Andaj njeriu vazhdimisht duhet të mundohet ti perceptojnë gjërat anën pozitive të saj, jo anën negative, se fundi fundit vdekja është një vërtet që të gjithë kanë mballafaqu. A jemi smund, a jemi çnosh, a jemi në kom, a jemi rrot, a kemi smundje vdekjeprurëse apo kemi grip, nuk është më rëndësi. Ajo që ka shkruar Allahu ka mendoj. Dhe për këtë çak mos u mërzit, mos u demoralizo. Përkundazi, merr vullnet, jetoje ato që ke me jetu, kontribo edhe le gjurmë të mira pas vete që edhe kur të vdesish,
të mbetet eni jot gjallë, të mbetet në punë të tuja gjallë, të mbetet burimi pashtershëm I sevapëve që ti eviton për atyre vepra që I lënë pas vete. Asëse si mos lejo që të mërzitësh, demoralizosh nga një haber I tillë se e para mundet mos më qenë e vërtet ose mos më qenë definitive, e dyta, domthonë edhe nëse është e sakt fundi fundit kohën që kishë vizuje për të mira, e treta, dikush edhe pak kam së mund vdes, nështë edhe para te e shkon, kështu që nuk është puna se na kena me tjertë për gjithmon e ti keme shku, gjithë të Allahu kena me shku, inshallah Allahu na qënë me iman, na me shkritin me iman, edhe me vepra të mira, Zotë, jeshu lejtë, dhe selamu alaikum, wa rahmetullahi, wa barakatuh.